Dhe ja kur rikthyem, Krista nuk e di nëse e morë vesh apo jo, po një grup shkencarësh nga Amsterdami pretendojnë se ngrënia e hudhrës mund të jetë çelësi i jetëgjatësisë. Çfarë thua? Dhe hudhra sipas tyre forcon shëndetin e zorrëve, pasi përmban sasi të larta të fibrave ushqyese. Kështu të paktën thotë ky studimi, por nuk e di nëse mendon kështu edhe i ftuari ynë, zoti Irfan Gjeci, herbalist. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, zoti Gjeci. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit juve. Pra, atëherë hudhra. Ky studiue, paktën studiuesi nga Amsterdami pretendojnë që ka këto vlera të larta që unë i lënçova. Si mendoni ju? Po, hudhra, Allium sativum, siç quhet, ndryshe, ka disa veti të çuditshme dhe të paimagjinueshme. Është e përdorur prej 3500-4000 vjetëve më përpara. Kuptohet, është përdorur edhe nga Pellazgo Ilirët, nga Romakët, nga Egjiptianët, India, Kina, e të tjerë. Dhe për vetit e saj shëruse, ajo është përdorur edhe për plagët, në për luftra, kur kanë pasur për të mjekuar. Por, vetit e saj janë mahnitse, madje, rreth 5, amerikanët kanë bërë disa studime që rreth 15 lloj kancerësh mund të luftohen me hudrën. Mund të luftohen me hudrën. Për vetit e saj, duke qenë se është e pasur më shumë antioksidant, është antibiotiku natural më i fuqishëm që kemi, kuptohet pas rigonit. Po, por si duhet ta konsumojmë hudrën që dica më efektive për sëmundjet për të luftuar? Hudra ka mënyra të ndryshme të përdorimit. Kohët e sotshme nuk e pranojnë dot aromën dhe kjo, aroma është pak shqetësuese. Kjo është një pjesë e mirë e njerëzve që mundohen ta shmangin, por mund të ta konsumojnë të përpunuar. Në të gjitha ushqimet që ne mund të gatuajmë, ajo mund të futet. Ajo mund të futet në një smoothie kur ne kemi me ginger dhe me diçka tjetër dhe është një antioksidant i fuqishëm dhe sigurisht duke qenë se është antioksidant i fuqishëm bën një detox. Pra, ajo vret mjukun e zorve, ajo vret parazitët, ajo punon shumë për të gjitha llojet e lamjeve çfarë mund të kenë fëmijët e vegjël, dhe kështu që ajo ndihmon shumë. Mënyrat e përdorimit kryesore për fëmijët e vegjël, kryesisht në raste kur ata kanë probleme me parazitët, është se ata mund të apin me qumësht. Pra, mund të shtypet hudra, të vendoset në një gotë me qumësht, 2-3 thelpinj, varet nga mosha e fëmijëve, dhe ajo do të pihet në mëngjes. Kështu që ajo, duke qenë se ka aromën e saj, i largon jashtë parazitët. Por, kryesisht, ka dhe rastet të tjera kur mund të merret një thelpi hudre e vogël, kryesisht do të çpohet me një gjilpër, rreth e qark, e gjithë hudra, dhe do të kemi parasysh që ta luajm pak anusin e fëmis apo dikujt me vaj ulliri, dhe kështu që mund ta vendosim. Aroma e saj nuk i lejon parazitët të rrinë dhe kështu që ata dalin jashtë. Po. Me jashtëtitje ndel pastaj edhe ajo thelpiu i hudrës. Po kështu mund të përdoret për të gjithë ata që kanë probleme me prostatën, ata që kanë probleme me zëmën, mund të ta përdorin. Si mund të përdorin? Cilat janë mënyrat? Mënyrat e përdorimit të tyre mund të ta përdorin edhe direkt, mund të hanë nga 3 thelpinj hudra, 3 herë 3, 9 thelpinj hudra në ditë, në mëngjes, në drekë, në darkë. Ai është e përshëmueshme, 9 në ditë. Po, mund të konsumojnë, ka dhe njerëz që konsumojnë më shumë. Por nëse konsumojnë më shumë, çfarë dëmi sjell në organizëm? Nuk ka ndonjë dëm të madh, vetëm do të japë qetësi dhe pak gjumë. Të jep gjumë. Konsumimi tepër të hudrave? Po, të jep. Të qetëson, më fjellë dhe flenë gjumë. Por ka dhe njerëz të tjerë që nuk e durojnë dot aromën dhe kanë ulje dhe luhatje të tensionit, ata është mirë që ta konsumojnë vetëm në gatim, të pjekur, mund të gatuhet dhe e skuqur, mund të konsumohet dhe e skuqur, me gjithë lëvorën e saj, mund të merret të hitet direkt në vajnë e nxehtë dhe të hitet me një herë që mos të plasit dhe bëhet shumë e mirë, si tru bëhet. Po kështu, hudra mund të përdoret edhe në gatime të ndryshme, kudo mund të futet, sidomos në ato gatimet e pjekjes, që ajo konsumohet shumë lehtë dhe nuk e mban erën e saj, aromën e saj, për ata që nuk e durojnë. Mënyra tjetër e hudrës është se ajo mund të përdoret me vaj. Pra mund të shtypet hudra, të vendoset me vaj ulliri, të lihet disa kohë pasi është shtypur dhe pastaj ajo të kullohet me një nap dhe kështu ne mund ta përdorim edhe për plagë të ndryshme. Pra, i shëron plagët e ndryshme, shërben edhe si një lloj antibiotiku natyral, mund të quajmë?
është antibiotik natural. Po. Dhe besoj se ne shqiptarët e përdorim më së miri hudën kryesisht edhe për nga ana shëndetësore, jo vetëm në gatime. Nuk e di sa të mirë informuar jemi për çdo veti ose mënyrën e përdorimit. Atëherë, informacioni është i pafund sot, por tradita vazhdon. Madje të gjithë edhe kur shkojnë. Shumica ta han, edhe kur shkojnë, edhe kur shkojnë nëpër lokale, kuptohet e konsumojnë atë saqë edhe nëpër ato buza apo kudo në ambiente, është një aromë pak këndshme për të tjerët. Gjithsesi hudhra ka veti shuruse për shumë lloj sëmundje të ndryshme. Madje ajo punon edhe për sklerozën, punon shumë, është shumë e mirë. Për yndynat në gjak, kolesterolin e heq, për prostatën punon shumë. Pra kemi një pafundësi përdorimesh të hudhrës. Kryesisht ne atë e kemi bërë, përgatitur edhe në një tinkturë, kur kemi përgatitur një ekstrakt të përzier, dhe ekstrakti i përzier, duke qenë i përbërë nga 36 lloj bimësh, i tretur në uthull molle, bën që fëmijët e vegjël, 1 apo 2 vjeç, direkt i pushojnë kruajtjet që të nesmen që e kanë përdorë. Në qoftë se kanë përdorë sonde, ata nuk do të fillojnë të nesmen, nuk do të kenë kruajtje më. Po. Kështu që ka pafundësisht veprimesh, por kjo punon edhe për gripin, punon edhe për mushkërit, sepse duke qenë se është e fuqishme, ajo vret bakterie, viruse, gjithçka. Në këtë rast kemi dhe kurat e të tjera që janë për dobësimin, por paralelisht ajo rregullon edhe shumë probleme të tjera në organizëm, duke hequr të gjitha yndyrnat dhe duke pastruar trupin, duke pastruar enë të gjakut. Pra, dhe këshillojmë që në rastet kur ka njerëz të cilët përdorin hollus gjaku dhe do të përdorin hudhrën ose disa lëngje që përgatiten me hudhrën, duhet të ulin pak hullusin e gjakut. Po. Zoti Gjeqi, nëse mund të rendisni disa nga recetat popullore që mund të kenë në përbërje të saj hudhrën dhe cilësitë e saj, cilat mund të ishin? Atëherë, për të gjitha ata persona të cilët kanë probleme me ndihmëpeshëm, kanë probleme me tensionin e lartë, kanë probleme të tjera se kanë yndyrna në gjak, janë të rënduar, janë të lodhur, mund të kenë parazit dhe që shumë herë dhe nuk i dalin analiza, por ata që duan vërtet një kur të vërtet, ne kemi, do t'ja u japim sot informacionin. Mundet të meren 5 boçe hudhre të tilla, të qërohen, të coptohen dhe 5 kokra limoni. Këto do të zihen në 3.5 litra ujë deri në 4 litra ujë, që të jetë një sasi e përdorshme për 2 ditë. Bëjmë sot, e pim dhe sot, e pim dhe nesër. Dhe do ta zjejmë rreth 20 minuta. Mundet t'i shtojmë pak ginger, 5-10 cm ginger të coptuar, dhe pasi e kemi zirë e kullojmë. Pjesën e lumit që ka mbetur, e masës, ne e konsumojmë, dhe është një detox shumë i mirë. Pra, konsumojmë i vakt me të. Por, duke e kulluar dhe e përdoru gjatë ditës në rreth 3 shishe të tila, nga 0.5, e mbajmë me vete, ku do që jemi, sigurojmë se do të kemi pastruar enët e gjakut, sigurojmë do të jetë rritur cilësia e daljes jashtë në organizëm, por njëkohësisht cilësia atyre që janë me prostatë dhe kanë probleme do të jetë rritur shumë. Por kështu do të marrim heqjen e dhjamrave të barkut, njëkohësisht do të bëhet heqje kolesterolit, do të rritet kujtesa, do të rritet energjia, fuqia dhe vitaliteti. Një rritet total imunitetit. Po, por kjo bën se ne do të jemi shumë të fuqishëm, shumë të fort, nuk do të jemi më të lodhur. Por njëkohësisht ka dhe një diçka tjetër që për shumë njerëz ajo është dhe jep dhe një potencë. Dhe kështu që për shumë njerëz të cilët kanë dhe probleme të tjera, do t'i rregullojnë thjesht me 5 boçe e hudhre. Dhe kjo realizon 3.5 deri në 5 kile ulje peshe për të gjithë ata që kanë një peshë të lartë. Kryesisht në një muaj, në një muaj rekomandohet 3.5 deri në 5 kg. Në këtë kuptim që ju e thatë, duke qenë se ka kaq shumë të mira, a mund të përmirësoj edhe marrëdhëniet intime në çift? Pikërisht e tham, rrit potencën seksuale. Pra, edhe ata të cilët kanë qenë në mosha mbi 60-65 vjeç,
kanë mbetur të habitur. Pra, kanë shmangur gjithçka tjetër që mund të përdornin dhe kështu që janë miqësuar shumë. Edhe me mua që kanë treguar, po edhe me hudrën dhe limonat. Kanë informacion ekstra, mund themi, përveç. Shumë informacion i vlefshëm dhe me kosto shumë të ulët, sepse nuk do të shkoj të paguaj askund për të bërë një shërbim vetes së tij. Por thjesht do të shkoj vetëm ke marketi ose ke barçi, nëse ata që janë në fshat kudo, dhe do të eliminojnë të paktën rreth 20 lloj sëmundjesh në trupin e tij. Po për plagët e jashtme, si mund të përdorim? Për plagët e jashtme, sa të ndihmon? Po, ndihmon shumë. Atëherë ka disa plagë, të cilat kanë kohë që mundet nuk mbyllen. Me hudhrën do të kjetë pa kujdes, sepse ne mundet ta shtypim hudhrën, ta vendosim mbi plagë, por nëse ne do të kemi, ajo ka dhe veti agravuse, sepse punon. Në qoftë se dikush mund të ketë për shembull një tip nishani apo lythi që mund të ta gacmoj, në qoftë se ajo ka pak rrëmë rënë, ajo fillon e agravon, sepse shkon për të eliminuar deri në origjinë atë. Dhe këta do të kenë kujdes në këtë përdorim, ndërsa të tjerët mund të ta përdorin me vaj ulliri. Pra, mund të merret e zëm, rreth pinj hudhre, merret 50 deri në 80 ml vaj ulliri, pasi shtypen këto, përzihen me vajin e ullirit, qofse do të jetë mirë sapo të shtypet të bëhet me këtë, dhe mund të mbyllet e të lihet disa ditë. Mund të përdoret edhe që të nesme, por duke ditur që duke tundur shumë që ne ta kemi bërë atë që atë ketë lëshuar. Dhe pasi e kullojmë me një nap, e shtrydhim, e vendosim në një shishe të vogël dhe me pak pambuk, me pikatore e lëmë vendin ku kemi probleme, ose ku na ka pickuar mishkonjat. Edhe për mishkonjat është, ne që jemi në periudhë vere tashmë dhe shumë mirë, për shembull, dikush mundet edhe ta përdori duke marr 3-4 thelpin hudhre, mund të marrin gati 100 apo 200 gram alkohol ose raki, duke i coptuar këto, mund ta vendosë në një spray dhe ta përdori që mos t'i afrohen mishkonjat si spërkatje. Po për tashmë shqetësimi kryesor është era e pakëndshme që shkakton ngrënia dhe përdorimi i hudhrës. Si mund ta eliminojmë këtë gjë? Era e pakëndshme që shkakton ajo është pak vështirë ta heqësh. Pasi është shumë erë e fortë, mund të themi, ndihet goxha. Prandaj duhet kapërcyer. Duhet kapërcyer. Ta përtypim. Po, duke kapërcyer dhe shmang. Pra duhet të mësojmë ta kapërcejmë ose tani kanë dalë. Por nuk është shqetësuese për stomakun për shkak se nuk është e kafshuar dhe e përpunuar ishin në stomaku ka veti që bluon gjithçka. Pra nuk është problem. Nuk është ndonjë problem i madh. Pra kështu na ndihmon edhe më shumë edhe për pastrimin e zorve, por njëkohësisht punon edhe ke prostata, e tham pak më përpara që punon shumë. Po. A mund ka dhe mundësi të tjera kur ne mund të ta marrim disa thelpi hudhre, rreth 3 thelpi hudhre, dhe t'i coptojmë në një 250 ml ujë, mund t'i shtojmë një luk karafil, mund t'i shtojmë dhe kanel, një shkop kanele, dhe mund edhe pak piper të zi, t'i zjejmë dhe i kemi me një shishe të vogël, kur e përdorim gjatë ditës, do t'jetë shumë mirë, do të marrim fuqi dhe energji. Aqë më mirë në këtë kohë, tani që është kjo vapë e madhe, për të gjithë ata që janë të moshuar, mund të ta përdorin këtë dhe do të jetë një tinktur e mirë, një ilaç i cili i ndihmon shumë në momentin kur ata janë të lodhur, janë të këputur, mund të pësojnë një para infarkt ose hemoragji cerebrale, kështu që ata në këtë kohë mund të ta përdorin nga pak e nga pak. Zotë Gjeci janë ndihmon në shërimin e vitiligos, zbardjes së lëkurës? Është provuar dhe ka ndihmuar shumë njerëz duke e përdorur në lyrit e tyre me krem ose vajor, si që e kanë bërë, dhe ka ndihmuar shumë në përmirësimin e vitiligos. Pavarësisht, vitiligua ka dhe shumë bim të tjera që përgatiten, ose fruta, mundet të eliminohet me kalimin e kohës, duke e përdorur gjithmonë, sepse është vënëre që vitiligua edhe me duke marrë të verdhat e vezës, për shembull, duke ato
i djegur derisa bëhen në formë karboni dhe ata kanë një vaj të tyret. Pasi kemi vendosur 10, 15 apo 20 të verdha vezësh, kemi përfituar një sasi shumë të vogël të vajit, atë mund të luajmë vitiligo dhe ka dhënë rezultat. Kam pasur edhe rezultate. Po, por dhe, dhe hudhra po ashtu ka dhënë rezultat. Po, përsa i përket fëtyrës me akne, pra kryesisht në bazë të vajzat që mund të aguajmë është shumë e vërtet. Është ndihmuese? Është një ndihmuese e madhe, kuptohet. Përsëri me fjalë nuk do t'i shmangemi formulës që të marim jo sasira të mbaja, po 3 thelpi hudhra. Mund përdoret një maskë apo duke ngrënë? 3 thelpi hudhra, kuptohet, në ngrënje ajo jep bën çuditërat e veta, a kupton? Por edhe në pjesën e lëkurës ajo punon shumë mirë, duke marrë 3 thelpi hudhre, jo më shumë se sa 50 ml vaj, në qofë se mund të ketë, to janë disa vaj bajame ose vajat e mira që mund të përdoren, ose edhe me arën e kokosit, me vajnë arës e kokosit, për lëkurat që nuk janë të ndyshme shumë, mund të coptohet hudhra, të përgatitet, dhe pasi ajo të kullohet, ka dhe që i lënë 40 ditë, pa e mund bëhet edhe shumë shpejt, se ka veti që hudra lëshon shumë shpejt dhe ne përdorim edhe pas 2-3 ditëve, nuk është nëjë problem, dhe i bëjmë një mask, një lyrje të letë, dhe kështu që ajo ndihmon shumë. Në rikuperimin e hudra e njom, apo e that, cila ka vetit në përfituese për organizmin e njëriut? Tere, në kohën kur është e njom, kuptohet të gjithë kanë dëshiren për ta konsumuar atë të njom. Kur është e that, kemi shanse ta konsumojmë dhe ta përgatisim në çdo lloj stine të vitit. Po. Por gjithsesi, ne përgatisim, kur përdorim në për tinktura, edhe të njom. Për arsye se e bluajmë, e miksojmë dhe përgatisim formula tona për të. Ndërsa për të tjerët nuk mund të ta përgatisin dot të njom. Të njom mund të përgatisin vetëm në smoothie kur ta shtojnë. Dhe është mirë të përdoret në çdo lloj smoothie, 2 apo 3 thelpi hudhre, po duke shoqëruar dhe gingerin që të humbasi pak aromën. Po, por a ka persona që nuk duhet ta konsumojnë hudhrën, pra kanë të ndaluar, cilët janë ata konkretisht? Ata e përmendëm edhe pak më përpara të gjithë personat të cilët kanë tension të ulët ose kanë ndjesinë sepse ata vetëm nga aroma hudhrës i ulet tensioni, nuk do ta përdorin. Dhe ata që kanë e kanë gjakun të hollë, për shembull, që thuhet që nuk duhet përdorësh mikropushime që mos ta hollosh gjakun, më mos blesh në anemi etj. Po, aroma e pakëndshme e gojës, siç e tha dhe Krisa pak më herë dhe ju po ashtu, eliminohet vetëm me anë të kapërcimit, apo ka dhe mënyra të tjera që ne veti marrim veti të ushqyese, por nga ana tjetër këtë aromën e pakëndshme ta kemi sa më larg nesh. Sepse edhe në përgatitjen e ushqimit prapë ndihet aroma, hudhrës madje edhe kur ne konsumojmë. Për këtë arsye kemi karafilin. Është karafili. Po. Pra, zgjidhja me një metodë prapë natyrale. Po, natyrale. Gjithmonë jemi ke metodën natyrale, sepse ka dhe njerëz që mund përdorin dhe këto odolet, sprajtet e gojës, por me një karafil është më mirë, ose disa karafila pa kanel, të cilat mundet t'i përgatisim, base dhe në një në alkohol, ose në një të redecirë, si që është rakia, për shumë, dhe me një spray të vogël, me fjellë ose mund të hedhim pak dhe ajo e heqë aromën. Eliminon. Qartë. Të dhe gjithë që ju falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Të dhe gjithë që ishtë me ne. Respekt, gjithë mirë.